Pikrisht për zgjedhjet e 14 maj do të diskutojmë në studio, kam Laila Përnaskën, kandidate për Bashkinë e Tiranës për zgjedhjet e 14 maj në siglën e PDU-s. Përshëndetje, zonja Përnaska, faleminderit për kohë. Përshëndetje dhe faleminderit juve. Zonja Përnaska, pse vendoset të kandidoni? Do më lesh të lutem një moment, sepse më bëri përshtypje nga kronikat që sapo ndoqëm, aksidenti që ka ndodhur në Pogradec, dhe i uroj shërim sa më të shpejt gjithë lëmduarve dhe do të doja të përcjell një apel me cilin besoj se bashkohen gjithë qytetarët kudo që janë, që drejtuesi i mjeteve duhet bën shumë herë më tepër kujdes në mënyrë që edhe këto lloj ngjarje të shmangen maksimum. Po, është e vërtet. Zonja Përnaska, pse vendosët ju të kandidoni për Bashkinë e Tiranës? Ju keni qenë deputete e Partisë Demokratike. Un kam një rrugtim afatgjatë nga e djaththa, vin origjinë familjare nga e djaththa, kam investuar për shumë kohë, për shumë vite, në shumë situata, kam përcjell gjithë historinë e të djathtës në harkun kohor të gati 25-26 viteve, sepse familja ime është që në themel të krijimit të PD-s dhe në shpinë e familjarëve të mi është themeluar PD-ja e Lagjes. Ne jemi edhe pranë qytetit studenti dhe ka qenë një pikë me dyert hapura edhe për studentët për nevojat që kishin ato ditë shumë të vështira të lëvizjes që ato nisën. Po unë personalisht, mbas një zgjedhje jo të lehtë, se jam kthyer nga studimet në Francë në atë kohë, me dëshirën e madhe, me një entuziazëm që ishte frymë e kohës, ishte vërtet një lloj vrulli shumë i madh edhe për Shqipërinë, si për gjithë bllokun e lindjes, që demokracia dhe ndryshime do vinin shumë shpejt. Dhe angazhimin e parë personale ka me zgjedhjet e 96-s, ato parlamentare, ku ne nxorëm fitues zotin Ndriçim Xhepa si kandidat. Dhe e kam ndjekur gjithë zhvillimin politik brenda PD-s, edhe mbas ngjarjeve të 97-s, një krizë shumë e fortë ku shumë veta u larguan, por unë vazhdova duke qenë një zë i drejtë për drejtë i kësaj force me besimin se do ringriheshe. Dhe ky rrugtim vazhdoi pastaj edhe me përfshirjen drejt për drejt në garat parlamentare që un kam fituar dy mandate pikrisht në qarkun e Tiranës. Kam qenë dhe pjesë e garave vendore në qarkun e Tiranës si antare shtabit elektoral që nga gara e Zotit Mustafaj. Po pra, pastaj ajo e 2007-s. Pra tradicionalisht e djathtë. Jo, është një investim në vite në qytetin e Tiranës, ku ne jo vetëm jemi vendosur me prej disa brezash, po edhe gjithë investimi im profesional, politik, shoqëror i takon Tiranës, që më ka bërë të njoh thellë problemet e saj. Po pyetja është pse një demokrate tradicionale garon jashtë zënë Partisë Demokratike për Tiranën? Po sepse situata është kjo që është, realiteti politik është kjo që është. Partia Demokratike është fakt që nena përjashtoi nga radhët e saj në kohë të ndryshme, në esurinë e viteve dhe ishte totalisht jashtë vullnetit ton, edhe jashtë vullnetit tim personal, por ishte mënyra se si u deformua leadershipi kësaj partie për të mbyllur gjithmonë më shumë dyert. Sidomos ndaj njerëzve që kishin investim, që kishin një kapital të caktuar, qoftë politik, qoftë elektoral. Ishte realisht e trisht që ta shifshe që shkonte gjithmonë më shumë drejt të kurjes, drejt zvoglimit. Ndoshta leadershipi asaj partie i mbas 2013-s e kishte më kollaj që të menaxhonte një parti më të vogël, se PD-ja ishte strukturuar si një parti shumë e madhe në vite. Po sot a ka PD, ju që jeni e djathtë tradicionalisht, ka PD sot? Unë këtë shof, unë shof një shpërbërje të PD-s, të PD-s që kam njohur unë, të PD-s që kemi njohur shumë ka ne, dhe fakti është që ne që jemi jashtë struktura të siglave të PD-s, ne jemi shumë herë më tepër se ato që janë brenda, edhe atyre strukturave që janë sot të pranishme, por që fatkeqësisht vazhdojnë në një krizë dhe konflikti të brendshëm që nuk po prodhon asgjë, që nuk po sjell asgjë, dhe ne ndihemi totalisht keqardhur, ne shohim me dhimbje situatën brenda PD-s jo sot, por që kur filluan këto lloj përplasjesh, që i kulmuan me përplasje shumë forta, me sfurqe, me drunjë, ke selia se partije që realisht as i kishim imagjinuar ndonjëherë. Kështu që e djatha duket që është totalisht jashtë përfaqësimit pushtetit, dhe këtë e ka theksuar akoma më tepër dhe fakti që këto morën një akt të pa precedent,
kur braktisën zgjedhjet lokale para 4 vjetësh. Dhe lanë terrenin bosh. Po tani nuk është se janë ndarë për se braktisën, sot janë ndarë për gjë tjetër, jo, për ngratën e Berishës. Jo, dhe lanë terrenin bosh, është jashtë lojë, është e papërfaqësuar edhe nga ky fakt. Dhe kjo i dha një super pushtet të majtës që sigurisht ka pasur një teren akoma më të madh për të bërë çfarë do qefi dhe për të abuzuar me pushtetin se zero transparencë, zero llogarizmje dhe janë gjitha pasoja këto. Se sot bën sigur harrojnë, edhe asnjëri s'merr përgjegjësi. Këta duhet marrin radh park përgjegjësi, sepse kanë qenë gjithë aty dhe këto vendime kanë marrë gjithë bashkë. Dhe kjo është një goditje shumë e madhe që do të doj shumë kohë që të korrigjohet për të djathën dhe për demokracinë përfaqësuese në përgjithësi. Kështu që kjo situatë e krizës brendshme të PD-s ka bërë që shumë nga ne që kemi qenë brenda kësaj force politike që kemi kontribut në vite, por jo vetëm kjo kategori, por edhe një kontingjent shumë më i madh që janë mbështetës, votues të djathës dhe të PD-s në veçanti, që janë zhgënjur, janë tërhequr. Dhe nuk shofim më asnjë lloj alternative dhe ndihen të papërfaqësuar. Po, në rast se ju ja se këtu do dal. Në rast se ju nuk do të ishit kandidate, ju si djathtë tradicionale, për kë do të votonit nga dy kandidatët që kanë zier edhe Rithemelimi edhe Partia Demokratike? Do të shkonit ju nesër kutinë e votimit? Dersa unë ndihem e papërfaqësuar në këto grupime që kanë ngel aty brenda, sigurisht se nuk kam pse për këtë votoj. Dhe kjo nuk është vetëm problemi imi, po është i shumë me shumë votuzve tjerë nga e djathësa që janë shprehur në bisedat personale që ne bëjmë se qajmë hallet të kudo që jemi dhe aty në lagje dhe kur takohemi. Janë shprehur që janë të gatshëm të rrinë aty në shtëpi edhe mos shkojnë kutia votimit. Por kjo s'duhet ndodhi kurthesi, sepse aq më tepër ne që njohim shumë mirë të djathën dhe unë personalisht kam besim që e djathëta mbar potenciale të jashtëzakonshme qeverisëse, që i shërbejnë vendit, që nuk është thjesht se i shërbejnë një subjekti politik dhe ky vend po vuan nga keq qeverisja. E majtë është afat gjatë në një qeverisje që ka probleme të jashtëzakonshme, ka ngërçe të jashtëzakonshme. Ndërsa e djathëta është totalisht e pa përfshirë. Ju e dini kush është Çelësi dhe Kyçi i asaj partie, besoj. A është zoti Berisha Çelësi dhe Kyçi i asaj partie, pra njeriu që mund ta zgjidhë? Patjetër që ka përgjegjësinë edhe personale, edhe zoti Berisha, siç ka përgjegjësinë e tij dhe zoti Pasha, po unë shoh gjithashtu përgjegjësi edhe të deputetëve të Partisë Demokratike sot. Është një grup i rëndësishëm parlamentar që ka PD-ja sot. Po unë nuk shoh realisht ndonjë betejë politike. Duket sikur është shumë më tepër përpjekje për llogari personale, për të parë atë mandatin e radhës, për të bërë ndaj kalkulim vogël se nuk e shihni si lëvizin, nuk ka një qëndrim unik, nuk ka qëndrime koherente që t'jen edhe në unison, që t'jen si grup, nuk janë qëndrime politike të qarta, janë shumë paqartë, janë ambig, lëvizin nga një moment në tjetrin, kështu që kjo e ka bërë akoma, domethënë më të pa shpres situatën dhe kjo ka larguar gjithmonë më shumë njerëzit nga e djathta se sa t'i afroj ato, sepse nuk po shofin shpres, nuk po shofin një domethënë seriozitet të mirëfillt në dobi, flasin gjithë në emër demokratëve, flasin gjithë në emër të atyre kontingjenteve që ato përfaqësojnë, por llogaritë janë shumë më tepër individuale. Zonja Përnaska, nëse në rast se qytetarët e Tiranës ju votojnë nesër, çfarë do të bëni ju ndryshe për Tiranën? E para un kam një vizion krejt tjetër për qeverisjen e kryeqytetit. Sepse shoh që problemi më i madh nga e cila vuan Tirana sot është lidhet me keq qeverisjen, me keq administrimin e qytetit. Më le të jap një profil timin personal për kreun e Bashkisë Tiranës siç e shoh unë. E para kreu i Bashkisë Tiranës duhet jetë një qytetar i zakonshëm, si të gjithë ne. Pa kostum pushteti politik dhe partiak, kjo është shumë e rëndësishme. E dyta duhet jetë një individ që realisht e do Tiranën. Në qoftë se ti e do qytetin tënd Ertil, nuk ka shanse që ti bësh dëm atij. Përkundrazi, do bësh çmos me të gjitha mundësitë tua që ti shërbesh që qyteti të heci të zhvillohet. Po jo se s'ka hecur në këtë kohë. Absolutisht nuk është, pa tjetër që nuk mund të mohojmë edhe nuk bëj pjesë në një listë që të mohoj gjithçka, por që ka problematikat mëdhaja me që lidhen pikrisht me keq menaxhimin dhe keq administrimin e institucionit Bashkisë Tiranës, ne këtë e përjetojmë për ditë në shumë aspekte.
Një pik tjetër po aq rëndësishme për mua, për kreun e bashkisë Tiranës, është që individi duhet të njohë dhe të respektoj ligjin. Mjafton të njohësh ligjin e zbatosh ligjin, ke dhe një ligj për pushtetin lokal që asnjë nuk flet. E po të shkosh nën për nën atij ligji, janë disa nga nënët e ligjit që janë shkelur edhe deri më sot që flasim, duke mos i zbatuar me problematika që janë krijuar jetës në qytetin e Tiranës. Dhe pik tjetër që duat theksoj është dhe fakti që individi jo vetëm duhet ta njohë të respektoj ligjin, po duhet të ketë frikë nga ligji. Një individ që ka frikë nga ligji nuk e shkel ligjin. Dhe që të kesh frikë nga ligji, e para duhet të kesh një karakter të fort, një moral të fort, një integritet të fort, por nuk duhet të kesh dhe imunitet partiak. Jemi të gjithë dëshmitar, ju po aq sa ne, që këtu për çdo akuzë në gjithë kulturën e këtyre 30 viteve, bëhet një akuzë publike për një politikan, kundër akuza është për një herë, është akuzë politike. Dhe streha, fatkeqësisht, janë bërë stilet politike, partit politike, ku individet që abuzojnë me pushtetin, ose që akuzojnë që abuzojnë me pushtetin, futen për të shkutuar pikërish nga këto akuza. Po qa ka nevoj më shumë për post saj në teren, po Tirana? Po kësh profili dhe Tirana që në teren mos ketë këto probleme që hasim në sot, duhet të ndryshoj filozofin e qeverisjes së Tiranës. Mos më thoni dhe ju, duhet të ndryshoj... Edhe ju për shumë do premtoni transport publik falës. Këtë kërkojani atyre që kam premtu. Unë kam tjetër vizion, unë kam rrath par një përgjegjshmëri shumë të lartë, si politikane, gjëja e parë që i kam kërkuar vetes, është përgjegjshmëria, dhe unë nuk mund të shkoj në as një lloj deklarate timen, as personale, as publike, pa qenë sigurt për atë që unë përcjell. Kështu që çdo lloj deklaratash duhet t'ja kërkoni të sjarimet individve që i bëjnë ato deklarata. Kështu në këtë kontekst unë do thoja që Tirana e keq menaxhuar ka nevoj për një vizion të ri të menaxhimit, që Tirana të shpëtoj nga fenomenet e nepotizmit në institucione bashkisë, të militantizmit. Një nga sloganet që ne kemi pregatitur dhe që do a shpalosim gjatë gjithë saj fushate, unë po e shpalos dhe ke ju këtu, është i tillë që Tirana është e qytetarve, jo e kryetarve. Që do të thotë, që Tirana kurrësi nuk mund të jetë në shërbim të interesit të një kryetari, qoftë i zgjedhur i bashkisë, por duhet të jetë në shërbim të gjithë komunitetit edhe të gjithë qytetarëve. Sepse faktet janë këto, që nga momenti që zgjidhet një kryetar bashkie, fillojnë me tarafe, me nepotizëm, me militantizëm. Kjo ndodhur ka 30 vjet. Ka ndodhur me zotin Basha ku ne u lodhëm shumë për ta ulur në karrikën e kryetarit bashkisë. Ndos sot dhe janë dhe kryetarët e partive përkatëse që kanë drejt për drejt një lloj monopoli në drejtimin e bashkisë Tiranës, pse bën zoti Velia sot na i hap pa hyjmën e zotit Trama? Ashtu si që ndodhte edhe me ish kryetarin Basha, pra kryetarokracia që ka uzurpuar partit politike në këtë kulturë dhe në këtë sistem që është ngritur në gjithë të vite, jo vetëm që dominon në mënyrën se si drejtohen partit politike, ku është roli kryetarit absolut, ku është dukur gara e brëndshme, demokracia e brëndshme, por dominojnë dhe institucionet ku këto imponojnë kandidatët e tyre, kandidatët edhe për kryetar bashkiet, forcave kryesore, qoftë PD, qoftë PS, kanë qenë vazhdimësi të imponuar nga kryetarët. Kështu që edhe i kemi pranuar, edhe i kemi mbështetur, dhe i kemi nxjerr fitus, por kush e ka vuajtur? E ka vuajtur qyteti që nuk ka marrë shpesh herë realizimin atyre premtimeve që janë bërë dhe që në një kohë, edhe unë, si shumë tjerë kemi besuar, po historia ka provuar të kundërtën. Që shumica e premtive nuk janë mbajtur. Pse? Sepse ka qenë problem në rrethpar i keq menaxhimit. Zonja Pranska, ka akuza në fakt se ju keni hyrë në këtë garë për t'i shërbyer, le temi, majorancës aktuale, duke qenë se ju jeni një prej zonjave në kryeqytet, tradicionalisht e djath, e njëni mirë, jeni tironëse, si që thonë, dhe keni qenë dy herë deputete e Partisë Demokratike. Po kush është ai individ? Jo vetëm ne që njohim politikën, si politikanë dhe jo gazetarët, por çdo qytetar që
se ka kuptu me ko, që majorancës asfalt pushtetin ja ka bërë pikrish kriza brenda Partisë Demokratike. Për çarja e Partisë Demokratike. E kanë bërë këto dy grupe të sot. Po sigurisht, pse ju duket ju situatë normale kjo që është në PD, që prej kush e di sa kohë është tashmë? Dhe kjo ju duket se kanë ai gjas që ka bashkuar energjitë të djathës edhe kanë ngelët me u përça nga të tjerë që kanë edhe këto, domethënë raste që përça kanë djathën, si sa po e thatë dhe ju, ku është realiteti? Realiteti është që është pikërisht përçarja brenda PD-s, që është jo dy pjesë, e disa është përçarja PD, është tre. Se janë ato dy grupimet që vazhdojnë zihen me njëri tjetrin, po pjesa më e madhe jemi ne që jemi jashtë strukturave. Është një kontingent jashtëzakonisht shumë herë më i madh, pjesa që është jashtë atyre grupimeve dhe që janë totalisht të përjashtuar. Ky është realiteti. Dhe brenda këtij realiteti, unë si një nga investuesit bashkë me shumë miq, kolegë të mi, e kam ndier të domosdoshme që të përfshihen për dhënë një kontribut, që mos të lehet gjithë ky terren bosh. Sepse të thash, ndihen të papërfaqësuar, ndihen të zhgënjur dhe janë të gatshëm të rrinë në shtëpi. Por është shumë e rëndësishme që në një moment kyç, siç janë zgjedhjet, në këtë rast vendore, çdo qytetar të ushtrojë atë pak pushtet që ka një herë në 2 vjet, nëpërmjet votës. Jo duke në shtëpi, po duke shkuar tek kutia votimit. Sepse ky kontingjent duhet të shprehet dhe duhet të riafirmohet, e djatha ka nevojë të riformatohet. Sot siç është dy kandidatë në Tiranë, të djathës, nuk kanë shanse me ndonjë? Këtë e vedos votusi. Sigurisht, në qytetarët, por... Unë shikoj domosdoshmërin që votusit djathë t'i kryojnë alternativa ku ato të ndjenjë që përfajsojnë interesat atyre drejt për drejta. Dhe unë nuk bëj pjesë në ato njerëz që bëjnë logarit e fitorave pa hyja lan garë. Kështu që për mua gara është thelbi ku secili duhet të zgjedh, të pranoj ty, të ketë vullnetin ty, ta respektoj garën deri në fund dhe duhet t'i lehet qytetarit. Jo kalkulimeve të kulisave partiako, politike, edhe mediatike po dushti ndaj herë se këtu fitohet kaq, këto bën llogari votash në tavolin, se janë bërë gjithë ekspert. Jo, unë e njoh terrenin. Ju nuk e njihni terrenin, sepse ju s'keni punuar ndonjëherë ose të garuar në mënyrë drejt për drejt. Dhe terreni është raporti i drejt për drejt me qytetarin. Dhe ti fiton, ose nuk fiton, vetëm kur qytetari e vendos. Qofse qytetari arrin të ketë me ty një raport besimi, atëherë fitoria vjen ke ty. Okej, zonja Pranaska, unë ju falenderoj për kohën, ishte kënaqësi të zhvillojmë këtë intervistë së bashku. Faleminderit shumë. Dhe suksese në garën e 14 majit.